Kiri i disciplinas. Siç kemi mësuar në studimin e fillimit të këtij libri, fjala disiplin, siç është tek ushtrohu në perëndishmëri, tek 1 Timoteut kapitulli 4 vargu 7, është një fjalë që mbart aromën e ushtrimit fizik në palestër. Djersën e një stërvitje të mirë. Është një thirrje e padroj për djersitje frymërore. Etimologjia e pasur e fjales disiplin e lidh këtë fjal me shpronësimin, shpronësim të ndërgjeshëm të gjitha pengesave dhe më pas investim pa më dyshje i energjive të një njeriu. Ashtu si atletet e lashtë, zhvisheshin dhe garonin gumnos, lakuriq, kështu edhe i krishteri disiplinuar, duhet të zhvishet nga çdo marrëdhënie, ves edhe prirje që e pengon në perëndishmëri. Pastaj, me këtë lakuriqësi të mprekt frymërore të përfituar, ai duhet të investojë të gjithë energjitë dhe djersët në ndjekje të perëndishmërisë. Figura e shkathët e vrapuesit klasik grek, e paraqitur në skulptur, na e prezanton këtë ide. I zhveshur lakuriq, ai derdh djersë për mijëra kilometra me qëllim që të vrapoj mirë. Po ashtu, jeta e suksesshme e krishterë është gjithmonë pa përjashtim, një çështje që të bën të djersish, të jesh i zhveshur e i disiplinuar. Të kuptuarit që disiplina aktive frymore është thelbësore për perëndishmërinë, përputhet me të kuptuarin që në jetë nuk arrihet asgjë pa disiplinë. Suksesi legjendar i Mike Singletarit, dyer lojtari më i mirë mbrojtës në NFL, është dëshmi e një jete shumë të disiplinuar. Disiplina e rrep letrare e shkrimtarit Ernest Hemingway shndroi mënyrën se si njerëzit e përdorin gjuhën në mbar botën anglishfolëse. Skicat dhe projektet e pafundme të Michelangelos, Da Vinci-t dhe Tintoretos, disiplina sasiore e punës së tyre, përgatiti rrugën dhe cilësinë kozmike dhe të qëndrueshme të veprave të tyre. Winston Churchill-i, folësi i shekullit, nuk e kishte as pak të natyrshme gojtarinë, përveç se në rastin kur me fjalën e natyrshme nënkuptojmë një burrë të disiplinuar në mënyrë të natyrshme, i cili te kaloi pengesat e tij përmes një pune shumë të vështirë dhe përpjekjeve të shumta. Injak Jean Paderewski, pianisti brillant, e shkoqiti këtë gjë shumë mirë kur i tha një admiruese e tepër të zjarrt të tij: "Zonjë, përpara se të bëhesh agjeni, isha shumë punëtor." Ky është fakti pa ndryshueshëm. Pa disiplinë, nuk do të arrijmë kur asgjë në jetë. Ka njerëz të cilët kanë qartësi e zotësi të lindura në sport apo në muzikë, por asnjëri prej tyre nuk mund të thotë që ka një zotësi të lindur frymërore. Asnjëri nga ne nuk ka drejtësi në vetvete. Asnjëri nuk e kërkon perëndinë natyrshëm. Askush nga ne nuk gëzon mirësi në vetvete. Prandaj, si bi të hirit, disiplina jon frymore është çdo gjë. Pa disiplinë, nuk ka as dishepullim, nuk ka djers, nuk ka as shenjtërim. Pa mundim, pa frymëzim, nuk ka dhimbje, nuk ka fitim, nuk ka burrëri, nuk ka maturi. Kjo aksiome mrekullueshme frymërore na jep bazën për shqyrtimin e 17 disiplinave, të cilat janë thelbësore për një jetë të perëndishme. Disiplinat e pastërtisë, martesës, atësisë, miqësisë, mendjes, përkushtimit, lutjes, adhurimit, integritetit, gjuhës, punës, këmbgulljes, kishës, udhëheqjes, dhënies, dëshmisë dhe shërbesës. Më e pakta që mund të themi është që kjo listë është një listë mbreslënëse. Dhe është më e frikshme për faktin që secila disiplinë është prezantuar si qëllimisht përcaktuese bëje këtë. Në fakt, secila nga 17 kryeartikujt këshillon mesatarisht 7 disiplina të tjera, të cilat përmbledhen në më shumë se 100 gjëra për të bërë. Përgjigja e duhur. Si duhet të përgjigjemi? Sigurisht jo me pasivitet duke ndënjur duar kryq. Për shumë burra, kur vjen një sfidë vjen edhe mundësia për të shmangur.
për të futur në mbulesa e për të qëndruar në shtrat. Ka kaq shumë gjëra për të bërë, nuk di as nga t'ja filloj. Analiza paralizuese. Nga ana tjetër, një përgjigje po aq vdekjeprurse është legalizmi. Pa dyshim nga ana statistikore, legalizmi renditet më poshtë se pasiviteti. Por ka shumë njerëz, mendja e të cilëve mund t'i përvecoj kret lehtë të 17 disiplinat dhe këshillat e shumta, si një strukturë e ashpër për një hibrid të rrept legalizmi. O çfarë mundësish ka kjo listë për ta? Pra ke humbur disa ditë leximin e Biblës këtë javë? Turp. Mbaj mend, 5 faqe në ditë dhe çështja me Biblën mbyllet këtu. Nëse Harry është me të vërtetë ai që pretendon, ai do ta kishte hapur derën. Perëndi, na shpëton nga reduktimi në legalizëm, që bën roje mbi jetën tonë frymore sipas një seri ligjesh të cungëta e që thot. Nëse ti mund t'i bësh këto 16 apo 66 gjëra, do t'i jesh i perëndishëm. Krishtërimi, të qenit i perëndishëm, është shumë më tepër se sa një listë objektivash. Të qenit në Krishtin është një marrëdhënie, dhe si të gjitha marrëdhëniet, meriton mirëmbajtje të disiplinuar dhe në asnjë rast reduktim legalist. Perëndi, na ruaj nga gjykimi vetdrejtësisë. Sa e lehtë është që zemrat tona mëkatare të imagjinojnë listë veprash e arritjes tona për të lartësuar veten. E njëkohësisht, na sigurojnë një kornizë të pamëshirshme brenda së cilës të varim gjykimin për të tjerët. Siç e thamë në hyrje të librit, ka një dallim të madh mes motiveve të fshehura pas legalizmit dhe disiplinës. Legalizmi ka në qendër njeriu. Disiplina ka në fokus Perëndin. Pali, njeriu që ishte në krye të betejës kundër legalizmit, tha: "Ushtrou, disiplinou në perëndishmëri." Në perëndishmëri. Mençuria për disiplinë. Përgjatë këtij libri, kam mbajtur gjithnjë për parasyve një tablo vetjake të djelmoshave të familjes sime, bijtë dhe dhëndrit e mi, të ulur rreth një tavoline me kafe përpara, ndërsa diskutojmë disiplinat e një burrit perëndishëm. Tani ata thonë, si duhet ja bëjmë? Na mëso si ta disiplinojmë veten për perëndishmëri parën në legalizëm. Për t'ju dhënë përgjigje, unë bëhem thellësisht personal. Vendosni prioritete. Do të filloja t'ju thosha, duke i rishikuar të 17 disiplinat dhe duke i ndar ato në listat të ndryshme, një list në ato fusha ku jam mirë dhe një list fushave ku kam nevoj për ndihmë. Nëse do t'isha i martuar, do të kërkoja ndihmën e bashkëshorte sime për të bërë listën me objektiva. Nëse jo, atëherë do t'i kërkoja një miku të besueshëm që është frymërisht i pjekur. Pastaj do t'i caktoja fushat e nevojës për nga rëndësia, të cilat mund të kenë rëndësi për mua. Për shembull, pastërtia, mendja, lutja, dëshmia, dhënia, puna, miqësia dhe udhëheqja. Pastaj, duke filluar me nevojën e parë, pastërtia, do të shikoja nën disiplinat e sugjeruara dhe do të zgjidhja një nga tre gjërat për të cilat do të mendoja se do të ishte më mirë për t'i përmirësuar. Duke bërë këtë gjë, do t'i rezistoja tundimit për t'u angazhuar në shumë disiplina. Më mirë t'ja dalë mbar në disa, se sa të dështoj duke u mbi ngarkuar. Mbase në lidhje me disiplinën e pastërtisë, do të zgjidhja që ta angazhohesha së pari në mësimin përmendësh të shkrimeve, që do të më ndihmonte të forcohesha nga tundimet. Dhe së dyti, për të mos parë ndonjë gjë sensuale në TV ose në kinema. Mbase tek dëshmia, do të angazhohesha të lutesha që Perëndia të më jap dikë me të cilin mund të shpall Krishtin dhe të bashkohem me një grup të krishterësh, të cilët kanë interesa të përbashkëta dhe për t'u takuar me njerëzit që nuk shkojnë në kishë. Pasi ta shikoja listën time, mbase do të kisha 20 gjëra të veçanta, të cilat mund t'i bëja për të përmirësuar 8 fushat e mia të dobësisë. Jini realist. Por përpara se të merrni një angazhim të veçantë për gjëra të veçanta, unë do të shkoja tërë listën me sinqeritet duke pyetur: a janë gjërat ndaj të cilave po angazhohem me të vërtetë të arritshme,
me ndihmën e Perëndis, mbase në lidhje me disiplinën e mendjes, jam i bindur që po e mendoj të përfshijem në leximin e dhjatës së vjetër një herë dhe dhjatën e re dy herë, plus të lexoj Lufta dhe Paqja në janar. Mendojni këtë gjë edhe një herë. Me që kam qenë duke lexuar shumë, po sikur të vendos një qëllim që të lexoj dhjatën e re të tërën një herë në vit dhe Luftën dhe Paqja nga janari në prill. Sigurohuni që angazhimi juaj do t'ju djersit, po gjithashtu, sigurohuni që të ndërmarë së bashku ato që janë të menaxhueshme. Është më mirë të shtoni angazhimeve tuaja ndërsa keni sukses, sesa të kafshoni më shumë sesa mund të përtypeni. Suksesi sjell sukses. Lutu. Përpara se t'i vendosni objektivat tuaja në mënyrë përfundimtare, kaloni një javë duke u menduar dhe duke u lutur për ato objektiva. Kërkoni udhëzimin e Frymës së Shenjtë për mënyra të tjera të disiplinës personale që nuk janë përmendur në këtë libër. Gjini llogaridhënës. Kërkojni bashkëshortes ose një miku që t'ju mbaj përgjegjës për disiplinat tuaja. Sigurohuni që të këshilloheni dhe të luteni, edhe nëse ndodh përmes telefonit. Jini të sinqert për sukseset dhe dështimet. Jini të gatshëm të merrni këshilla dhe të përshtateni. Nëse pengoheni. Pa dyshim që do të pengoheni, madje edhe të dështoni keq nga një herë. Kur kjo të ndodh, krenaria e fyer dhe turpi do t'ju bëjnë që t'i merrni lodrat tuaja dhe të tërhiqeni mënjan. Neve s'na pëlqejnë të bëjmë gjëra në të cilat dështojmë, por duhet të kuptojmë që dështimi është pjesë e të pasurit sukses. Gjithnjë, nëse i pranojmë dështimet tona dhe vazhdojmë e provojmë sërish. Për më tepër, nuk jemi nën ligj, por nën hir. Perëndia nuk është duke i numëruar dështimet tona që ti përdor ato kundër nesh, dhe nuk jemi ndërtuar një thesar meritash në sukseset tona. Ne thjesht jemi duke u përpjekur të jetojmë një jetë të disiplinuar, e cila e kënaq Atin ton të dashur. Dhe ai i kupton dështimet tona më së miri dhe më shumë se sa i kuptojmë ato të fëmijëve tanë. Hiri i disiplinës. Njeriu që e disiplinon vetveten drejt shenjtërisë, e kupton me mençuri nevojën e vendosjes së përparësive, realizimit, lutjes dhe llogaridhënies dhe kupton se edhe dështimi është pjesë e suksesit. Por mençuria dhe shtysa më e madhe vjen nga kuptimi i tij i hirit. Çdo gjë në jetën e tij vjen nga hiri i Perëndis. Sola gratia, vetëm hir. Vetë shpëtimi është vetëm prej hirit. Ne ishim të vdekur në shkeljet dhe mëkatet tona, pengi forcave të errta. Nuk ishim as pak më të aftë se një i vdekur për të ndikuar disi shpëtimin ton. Por Perëndia, që është i pasur në mëshirë, për shkak të dashurisë të madhe me të cilën na deshi, ndon se ishim të vdekur nëpërmjet shkeljeve, na dha jetë bashkë me Krishtin. Sepse me anë të hirit jeni të shpëtuar, nëpërmjet besimit. Dhe kjo jo prej jush, por është dhuratë e Perëndis, jo prej veprave që askush të mos mburet. Efesianve kapitulli 2 vargjet 4, 8 dhe 9. Jemi të shpëtuar me anë të hirit, favorit të tij të pamerituar. Edhe përqindja më e vogël e veprave e prish hirin shpëtues, siç e bën të qartë pali. Dhe nëse është prej hirit, nuk është më prej veprash. Përndryshe, hiri nuk do të ishte më hir. Sola gratia. Shpëtimi është vetëm me anë të hirit. Edhe të jetuarit e një jetë të krishterë është vetëm prej hirit. Jakobi bën këtë deklarat mahnitse në lidhje me përvojën universale të besimtarit në këtë botë. Por ai i jep hir më të madh. Ky nuk është hir shpëtues, por hir për të jetuar jetën ashtu siç duhet në këtë botë të rënë nga mëkatet. Fjalë për fjalë, hir më të madh. Ka gjithmonë hir më të madh. Njëherë,
Një artist paraqiti në një ekspozit një piktur të ujvarës së Niagarës, por e la pas dore vënjen e një titulli. Galeris, ju desh të gjente një titull dhe doli me titullin Vion më shumë. Ujvara e vjetër e Niagarës, e cila derdh miliarda litra ujë në vit, prej mira vitesh, i ka përmbushur tej mase nevojat e atyre që janë poshtë, edhe është një emblem e përshtatshme për burimet e hirit Perëndis me të cilat na lan. Ka gjithmonë më shumë. Apostulli Gjon ju referua këti realiteti kur tha, dhe ne të gjithë morëm prej mbushëllisë të ti, hirë mbi hirë. Gjoni 1, vargu 16. Fjalë për fjalë, hirë mbi hirë, ose si që kanë shprehur të tjerët, hirë që ndjek hirë, ose hirë i vendosur mbi hirë. Sepse nevoja jone e përditshme është hirë i Perëndis, për një nevojë të papritur, hirë të papritur, për një nevojë të madhe, hirë të madh, thot John Blashard. Ndërsa ne përpiqemi të përvetësojmë disiplinat e një burrit perëndishëm, duhet kujtojmë që është çështje që i përket hirit nga fillimi në fund. Shqyrtoni ngadalë dhe me kujdes fjalët e palit. Por me anë të hirit të Perëndis, jam ai që jam, dhe hiri i tij ndaj meje nuk qej kot. Madje, jam mundur më shumë se gjithë të tjerët, jo unë, por hiri i Perëndis me mua. 1 Korintasit kapitulli 15, vargu 10. E kuptoni, nuk ka kontradikt mes hirit dhe të punuarit shumë. Në fakt, hiri prodhon djersë frymërore. Është hiri i Perëndis që na fuqizon që të jetojmë disiplinat e një burrit perëndishëm. Ka gjithmonë hir, më shumë hir. Hiri i pastërtisë, hiri i martesës, hiri i atësisë, hiri i miqësisë, hiri i mendjes, hiri i përkushtimit, hiri i lutjes, hiri i adhurimit, hiri i integritetit, hiri i gjuhës, hiri i punës, hiri i kishës, hiri i udhëheqjes, hiri i dhënjes, hiri i dëshmisë, hiri i shërbesës. Vëllezër, kur përpiqemi të bëjmë vullnetin e tij, ai do të na jap hir. Për herë e më shumë hir. Kur kemi zbrazur depon ton të durimit, kur fuqia jon ka shterur, për para gjysmës së ditës, kur arim fundin e burimeve që ruani me njan, dhënja e ati ton shumë të apo ka nisur. Dashuria e ti nuk ka kufi, hiri i ti nuk ka mas. Fuqia e ti nuk njeh kufi që njeri u sheh, se nga pasurit e ti të pafundme në Jezusin, a i jep dhe jep dhe sërish jep. Thënie nga Ani Johnson Flynn. Ide për të ushqyer mendimin. Çfarë përgjigje i jepni sfidës së 1 Timoteut kapitulli 4 vargu 7? Çfarë mendon Perëndia për ato përgjigje? Rishikoni 17 disiplinat e studiuara në këtë libër. Pastaj bëjini ato prioritete në jetën tuaj. Aftësitë dhe interesat që Perëndia ju ka dhënë, mundësitë që keni përpara jush, nivelin e kuptimit frymor, pjekurinë dhe gatishmërinë tuaj për të ecur përpara. A është një ndër problemet që ke ti premtosh Perëndis ose kishës pak gjëra, për shkak se je i krishter për tac, apo e kundërta? Të bësh shumë premtime dhe si rjedhoj ta kesh të pamundur për t'i bërë të gjitha gjërat? Si ndihesh ti kërkosh një miku të ngushtë të krishterë të mbajë përgjegjës? A ti jep zemër një ide e tillë apo druhesh? Pse duhet të mbajmë njëri tjetrin përgjegjës? A nuk është e mjaftueshme llogaridhënia përpara Perëndis? Cili është reagimi që ke kur pengohesh nga ana frymërore? Çfarë të bën të pengohesh apo të dalësh nga shinat? Çfarë masash mund të marrësh që të lejosh Perëndin të të ndihmoj të mos pengohesh në mënyrë të vazhdueshme? Çfarë lidhje kanë me njëra tjetrën disiplina dhe hiri? Përshkruaj secilin term me kujdes. Cila është rëndësia që ka secila prej tyre në jetën tënde? Cili aspekt i karakterit të Perëndis ti jep zemër më së shumti dhe të nxit të vazhdosh përpara? Zbatim përgjigje. Çfarë të tha Perëndia në mënyrë më konkrete, më fuqimisht në këtë kapitull? Bisedo me të për atë gjë tani.
mendo për këtë. Bën një listë plot të gjitha fushave të jetës sate, tek të cilat ke nevojë për hir më të madh. Pastaj, për secilin, shkruaj çfarë mund të bësh për të qenë më i disiplinuar. Meqë nuk mund ta bësh këtë me fuqinë tënde dhe duhet kesh ndihmën e Perëndis, përgjigjja duhet të përfshijë edhe mënyrat se si mund të marrësh ndihmë dhe fuqi.